B, po ashtu ndërlidhet me rrugën A. Platforma Arbri me Pallatërinis, këtu qysh para një viti e më shumë, më thonë jemi marrë vesh me Ministrinë e Kulturës që ajo të jetë pika ose pjesa ku do të bëhet baleti dhe opera, edhe pika zero të merret pallati i Rinis që të ndërlidhet pallati së bashku me Arbrin. Pra projekti tash sa e di, unë vetëm se është janë tri propozime, edhe është dashur me u zgjedh fituesi edhe me vazhdu punimin. Kë keni dhënë si premtim që do të kryhet brenda mandatit të parë tuaj? Absolutisht po, e kam dhënë. Po, është një transformim. Ende ka shansa, ende ka shansa të kryhet, pra ende jemi i kemi edhe 24 muaj. Lidhet Arbria me pjesën mbi Ekurudh, mbi rrugë. Ende kemi po, tash normal që duhet me pas një çësje. Për fat të keq, po them un kam kërkuar që të jem pjesë juris të këtij projekti ku ministria e ka iniciuar këtë konkursin ndërkombëtar. Për fat të keq, nuk më kanë ftu, kam qenë përjashtuar nga procesi, nuk e kuptoj, absolutisht jo. Nuk i keni pyetur? Unë, përveç që jam kryetari i qytetit, jam arkitekt, jam urbanist, po ashtu eksperienca ime globale në konkurse ndërkombëtare është e madhe, pra i plotësoj të gjitha kushtet përveç që jam kryetari i qytetit. Dhe keni bërë kërkesë? Edhe normal që kam bërë kërkesë, edhe nuk jam ftu të jem pjesë e konkursit, prandaj sot i kam pyet pse, është një arsyetim që i pa bazë, që nuk e kuptoj, nuk di as kush ka qenë aty pjesëtari juris, që duhet ta di, edhe po them është me rëndësi shumë të madhe për arsye se pikrisht arsyeja pse edhe ju kam propozuar ministrisë që aty të bëhet pallati, kjo baleti dhe opera, edhe pika zero të jetë niveli të pallatit Rinis, pra të ndërlidhet Arbëria me platformën e pallatit Rinis, pra të bëjmë dy gjana, tri gjana me një projekt madhor. Edhe kjo është... Kjo të vazhdon të bëhet, pavarësisht që ju nuk jeni njëri. Unë po them, po shpresoj që vazhdon me njëherë, sepse kjo ishte dashtë me u përzgjedh, ndoshta para 6 muajsh, ishte dashtë që procesi vetëm të vazhdon të deri më tani, po e shoh që po ngec, nuk di për çfarë arsye po ngec, procesi mirë po them paralelisht, duhet ne tash që të bëjmë edhe planifikime